Përshëndetje Aldo, atëherë ke bërë këtë vëzhgim, teksa ne po shohim edhe pamje, çfarë ke mundur të mësosh dhe të marrësh nga institucionet për këtë asfaltim të kësaj rruge dhe pse kjo shtyll në mes të rrugës e cila mund të jetë fatale? Urojmë që mos ndodhë, por që mund të shkaktojë ndonjë aksident të mundshëm automobilistik. Ju përshëndes, atëherë duke se në fakt çuditërat përsa i përket infrastrukturës rrugore në qytetin e Durrësit dhe jo vetëm përgjithsisht në Shqipëri nuk kanë të sosur, ku e fundit është ajo e ndodhur në një zonë në rrugën e Golemit, 5 kilometra larg plazhit të Madh. Në fakt duhet themi në rrugën dytësore e cila lidh qytetin e Durrësit me zonën e Golemit, në mes të një rruge të sapo asfaltuar, në fakt ndodhet një shtyllë e tensionit të lartë e cila qartazi përbën rrezik për drejtuesit automjeteve të kësaj zone për shkak se rruga është e pandriçuar dhe është kryer vetëm para pak kohësh asfaltimi i saj. Duket se në fakt nga sa kemi kuptuar dhe nga sa kemi intervistuar banorët të zonës, është bërë një zgjerim i rrugës. Rruga ka qenë vetëm me një kërsi, ndërkohë që në momentin që ajo është zgjeruar dhe është bërë me dy kërsi, është dashur që shtylla e korrendit, e cila ndodhej pikërisht në mes të këtij projekti, në fakt në mes të projektit të ri të bërë, nuk është vendosur ende, por rruga është vazhduar dhe është ndërtuar pikërisht në këtë aks, duke u vendosur vetëm disa tabela të sinjalistikës rrugore të cilat kërkojnë devijimin e automjeteve në këtë segment. Ndoshta për shkak të ndriçimit të munguar apo edhe për shkak të rrugës e cila është hapur vetëm para pak kohësh, drejtuesit të cilët nuk e njohin mirë këtë segment do duhet të kenë kujdes të shtuar në fakt teksa ecin në këtë segment, pasi mund të rrezikojnë të përplasen nga momenti në moment me një shtyllë të tensionit të lartë. Ndërkohë nga ajo që kemi nga informacionet që kemi siguruar deri në këtë moment, na bëhet me dije se është Fondi Shqiptar i Zhvillimit i cili e ka zhvilluar këtë projekt në këtë rrugë e cila lidh zonën e Golemit me atë të qytetit të Durrësit, dhe nga deklaratat e deri më tanishme na bëhet me dije se pritet që në muajin shtator apo tetor kjo shtyllë të zhvendoset pak metra më tutje duke u larguar nga rruga. Por deri atëherë vlen të përmendet se trafiku do të jetë i rënduar në këtë zonë për shkak të sezonit turistik. Është një rrugë dytësore e cila shmang trafikun dhe hapja e këtij segmenti është bërë pikërisht për të shmangur trafikun, ndërkohë që qytetarët, drejtuesit automjeteve, rrezikojnë të përplasen me një shtyllë të tensionit të lartë e cila ndodhet në mes të rrugës. E qartë, mirë, ndjekim këto prononcime që ju keni marrë pak momente më parë dhe rikthehemi sërish, Aldo, së bashku. Që dim ajo rruga andaj, kur ndë në darë, kur bëhet trafiku bëhet i madhë, dhe mund të kalosh të pare që të devijosh trafikun. Por mungesat e shenjave komunikacionit ato do kompletohen besoj. Kam shpresë. Që kanë bërë punë, kanë bërë. Por do akoma. Në ratë parë duhet të ndërgjegjësohemi neve si njerëz, si popull. Jemi shumë brapa. Mirë, ndërkohë vet institucionet kanë pasur ndonjë reagim, Aldo, apo e kanë bërë shpejt e shpejt këtë asfaltim rrugë pa menduar dhe pa respektuar edhe të gjitha mekanizmat që kërkon, pra edhe një rrugë pavarësisht se ajo është dytësore, shumë e rëndësishme, sepse unë kam kaluar shpesh atje për shkak trafiku të rënduar që bëhet nga korsia ngjitur që është me bregdetin. Kjo është pjesa dytësore e lartë që eviton atë trafikut që të çon në ato që quhet rreth rrotullimi i plepave apo rotondo e plepave në Durrës. Në fakt, përsa i përket institucioneve shtetërore, deri në këtë moment, reagimi i tyre duhet të jetë i zhvendosjes së shtyllës, le të themi, në jashtë segmentit të rrugor, por që deri më tani, duket se për shkak të një projekti të nxituar, le të themi, dhe mungesës së infrastrukturës, apo le të themi, sinjalistikave të tjera përkatëse në këtë segment, rrugor duket se ky projekt është kryer thjesht për të bërë një asfaltim të këtij segmenti dhe është lënë, me sa duket, në pritje për përfundimin e sezonit turistik që të bëhet zhvendosja e kësaj shtylle që ndodhet në mes të rrugës. Ne jemi përpjekur të marrim informacionet më tejshme nga organet kompetente, nga autoriteti rrugor dhe gjithashtu nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, i cili ka deklaruar se pritet që në muajt në vijim në fakt tashmë ka nisur puna, le të themi, për zhvendosjen e kësaj shtylle korrendi e cila ndodhet në mes të rrugës. Do të bëhet një zhvendosje me rreth 3 apo 4 metra më në distancë, por që deri në zhvendosjen e saj, pra, vlen të përmendet që mund të rrezikohen drejtuesit automjeteve të
përplasen në këtë segment të kenë aksidente, pasi është një shtyllë e cila ndoshta gjatë orëve të pasdites apo të mbrëmjes është e pamundur të dallohet, pavarësisht se ka një sinjalistik e cila ndodhet afërsisht rreth 2 metra larg kësaj shtylle. Në pjesë të tjera të këtij segmenti rrugor mungon ndriçimi, çka e bën të vështirë identifikimin e kësaj shtylle. Mirë, faleminderit Aldo Mustafa për gjitha këto detaje dhe informacione që na përcolle.